Sezoni turistik ka nisur më herët këtë vit dhe fluksi në rritje i turistëve premton një tjetër rekord të ri, por panorama e aksidenteve rrugore nuk duket e mirë që në nisje të tij, sipas analizës së bërë për 5 muajt e parë të vitit nga Urgjenca Kombëtare Mjekësore. Këtë vit janë shënuar mesatarisht 11 aksidente në ditë, nga 9 që ishte një vit më parë. Më të rrezikshme si më thonë aksidente me makinë, me motor, me këmbësor, biçikletë dhe mjete të rënda. Kemi nga 9 në ditë që kanë qenë vitin e kaluar, pra në 2023, në 11 në ditë. Ose 1.360 ishin për vitin e kaluar, 1.737 janë për vitin 2024 deri në këtë moment. Një rritje lehtë e aksidenteve me makinë nga 727 në 954, një diferencë prej 207 aksidentesh, me motor 76 më shumë, me këmbësor 40 më shumë. Ajo që bie në sy është rritja e madhe që kanë pësuar aksidentit me biçikleta dhe monopate. Ajo që na ra në sy është nga 149 në 208 është numri i aksidenteve me biçikletë, në të cilat përfshihen dhe monopatrat. Kanë një rritje rreth 38-39%, që do të thotë e kemi vënë shumë herë që kryesisht ato janë mosbatimi i rregullave dhe kalimi edhe në sens të kundër shumë herë i gjen përpara. Brataj thekson se kjo situatë vjen edhe për shkak të fluksit të shtuar të automjeteve që hyn në Shqipëri gjatë sezonit turistik dhe atyre të regjistruara, ndërkohë që numri i vdekjeve deri më tani nuk ka ndryshuar.